Drejtori i IT-së në policinë e shtetit Ervin Muça u arrestua pasi akuzohet për kopjim pa autorizim të të dhënave të sistemit Teams. I vendosur në arrest shtëpie dhe i pezulluar nga detyra, mësohet se Muça shkarkoi të dhëna duke përdorur pinin e një punonjëse. I kaloi më pas të dhënat në kompjuterin e tij, ndërsa para hetuesve ai ka mohuar akuzat. Pezullohen nga detyra 4 zyrtar të bashkisë së Korçës pasi akuzohen për shpërdorim detyre, sepse dyshohet se llogaritën në mënyrë të paligjshme taksat për disa ndërtime dhe komplekse të luksit. Me kërkesë të prokurorisë Korçë, ndaj këtyre zyrtarëve është caktuar masa e sigurisë detyrim paraqitje. Pas një muaj agjërimi dhe sakrificash, besimtarët musliman kremtojnë sot festën e Fitr Bajramit. Në pamjet e filmuara me dronë në sheshin Skënderbej, duken mira besimtarë që fale namazin në ndrejtimin e kreut të KMSH-s Bujar Spahiu. Ish miftiu i Beratit Qeramudin Durdia është kthyer nga emigrimi për të kaluar muajin e shenjtë të Ramazanit në Vetlindje. Në një rrëfim për Report Televizion, ai tregon rrugtimin e vështirë të fesë islame nga komunizmi në ditët e sotme. Njihet në Berat për vendosjen e paqes gjatë razirave të 97-s dhe ndihmën ndaj familjeve në nevojë. Një projekt rezolut që shpall 11 korriku në ditë ndërkombëtare të kujtimit të genocidit në Srebrenicë do të prezantohet më 17 prill në OKB. Drafti përfundimtar është duke u punuar, ndërsa vendet anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara do të deklarohen në seancën e asamblesë së përgjithshme në fillim të majit. Sekretari Amerikan i Shtetit Blinken dhe sekretari jashtëm Britanik David Cameron i bëjnë thirrje Kongresit Amerikan që të miratojë ndihmën e re ushtarake prej 60 miliard dollarësh për Ukrainën, duke thënë se financimi është kritik për sigurinë e SBA-s, Evropës dhe botës, ndërkohë që në një intervistë për mediat në Washington, presidenti Biden ka folur edhe për situatën e krijuar në Gaza. Dy supersfidat e tjera spektakolare priten sonte në Champions League. Barcelona përballet me Paris Saint-Germain në kryeqytetin francez, teksa para sfidës tekniku spanjoll i parizienve Luis Enrique ka provokuar jo pak Xavin, ndërsa në Madrid Atletico e Madridit që drejtohet nga Diego Pablo Simeone do të presë gjermanët e Borussia Dortmund.